Mirë se vini në këtë pjesë të tretë të parfum, pashë si shëtitëm globi, edhe ju bë me dije mbi ngjarjet kryesore të artistëve ndërkombëtar, është momenti ti kur shtojmë vëmendje artistëve tanë. Ju që ndiqni parfum, e dini që një këndi veçanë, një hapësirë veçanë të shpërlibër autor, është vlerësim shumë i madh që sot kemi në parfum. Një person që ne jo vetëm e respektojmë shumë, e vlerësojmë shumë për aftësinë e tij të shkruarit, faktin që ka përkthyer kryevepra botërore, nëse ne kemi në Shqip sot një Albert Camus i huaj, është për shkak të tij. Nëse ne kemi filma të tillë si Telefoni një mëngjesi, Duaje emrin tënd, e shumë të tjera, është për shkak të tij. Nëse ne kemi kryevepra të tilla si Më shkon në Miken kur bie shi, ngjallja e diktatorit, vetmia e së vetë qenit. Po çfarë bekimi dhe çfarë nderi na bën Nancy Lera, e dashur sa i mirë, që përzihet jetë pjesë e parfumit këtë fundjavë në një intervistë shpirti, do thoja unë, në një nga ato intervista që e tregojnë peshën e tij të madhe shpirtërore, një shkrimtar bashkëkohor i ndershëm. Babaxhan dhe tipik artist në gjithçka që mund të flasë apo mund të nxjerrë nga goja. Korçar. Një korçar tipik tani, një Daniela Lera që interviston një Nancy Lera. Mua më pëlqen fakti që personalitetet të tilla të letërsisë tonë gjejnë kohën edhe dëshirën. Kjo është shumë, shumë domethënse dëshirën për të ndaluar edhe një herë tek ekrani i vogël. Ne i detyrohemi shumë Nancy Lerës për gjithçka që ka bërë gjatë gjithë jetës së tij. Nuk do kemi më përkthime nga ai, sepse po i afrohet të 80-tave, po unë dhe Sajmira e përshëndesim nga kjo studio e ngrohtë me shumë dashuri dhe respekt. Faleminderit që ekzistoni për të na mësuar se çfarë është arti i pastër, letërsia e bukur. Një kolos i letrave shqipe sot në parfum. Shijoni bashkëbisedimin. Nisim këtë bashkëbisedim tonin me botimin e fundit. Të flasësh për punimet që ti ke sjell, për kryeveprat që ti ke përkthyer dhe romanet, sigurisht do ndalemi tek të gjitha. Por mos shko në Miken kur bie shi, duket sikur është një libër i ri që përfshin dy romane brenda. Po, po. Lindi nevojë për të ribotuar? Zakonisht un kam këtë ide që shpeshherë vjen një moshë ku ti do të bësh bilancin e veprave të tua. Por ajo që ka më shumë rëndësi, do ta ballafaqosh veprën tënde me lexuesin e tanishëm. Kështu që më lindi dëshira të shikoj, a që tingëllojnë aktuale dy romanet botuara njeri para gati 30 vjetësh, më shkon në Miken kur bie shi, dhe një tjetër në 97-ën, ngjallja e diktatorit. A janë aktuale këto? Kjo më intereson të shumë dhe të them të drejtëm, në munges të modestisime, më kanë thënë fjallë të mira. Më kanë thënë fjallë të mira ata që jo për të më bërë qefin, jo për të më thënë diçka pa e lexuar librin, sepse zakonisht do shumë herë që të thonë e lexova romanin të në të fundit, më pëlqeu ja zakonisht shumë, pa e lexuar fare. Ata që më kanë thënë që ju ka pëlqyer kjo, të dyja librat edhe Mos shkon në Miken, kur bie shi, ngjallja e diktatorit, apo vëllimi me tregime të zgjedhura për te dritare, për te dritare si shtenata. Po. Të gjitha i ballafaqova me konton, basi te i seleksionova nga gjithë vepra ime për ti botuar këtu. Të dyja këto përmbajnë krimtarin time që nga viti, që do mos vëllimi me tregime, më 1968, kur unë botova tregimin tim të parë, dhe tani kanë kaluar gati 50 vjet, që nga jo kohë, jo më shumë se 50 vjet, dhe i bëra një seleksionim dhe votova këtë vëllim e tregime. Them që është një nga kënaqësitë e mia më të mëdha që më ka dhënë libri kur e kam prekur me dorë. S'ka kënaqësi më e madhe që ka autori, është kur e merr presh të parë librin në dorë. Do të thosha ndofta duket pak si edhe pa përshtashme, por
duke si kur un kam lindu një fëmijë dhe presh të parë ma japin në dorë, ja kjo është fëmija jote. Është i bukur, i shëmtuar, për mua është jeta ime, shpirti im në atë libër. Se si do pritet pasaj, kjo është një jetë tjetër. Unë besoj shumë tek reagimet pozitive, njëjë sikurse besoj tek shkrimet që ti sjell, sepse përpos si gazetare sot, si Diniel, lejum të them me sinqeritetin më të madh që jam dhe leduese e rregullt, jo vetëm e tregimeve, novelave që ti sjell, por e përkthimeve të tua që janë vlerë shtuar në lidhësinë shqiptare. Shumë gjëra për të biseduar sot, por do duhet të ndalesha tek këto dy librat, në një bisedë paraprake me rofeve që i përkasin të njëjtës natyrë. Jo si natyrë nga si vitet kur janë. Pikërisht, afërsia e viteve kur janë botuar. Dhe e bukura e kësaj është në rastin se ne i kthejm nga ato vitet 90 deri në vitet që po jetojmë, qëndrojnë aktuale. Unë them që këto janë kryeveprat. Kur ai libër arrin të qëndroj aktual dhe pse kalojnë dekadat. Pa sigurisht. Si e gjukon? Unë këtë synim që janë aktuale, apo jo, unë nuk do e vetë për veprën time e kam të vështirë të... Por, unë nisem dhe nga kjo, unë jetoj çdo ditë me si jetojnë të gjithë bashkohësit e mi. Kanë shqetësimet e tyre gjitha. Tani këto shqetësime përpiqem ti krahasoj me shqetësimet që kam pasur unë para 20 vjetësh, kur ka të bëj me ngjarje sociale të mëdha, ngjarje politike, ngjarje individuale dhe shoh që shumë gjëra vetëm po përsëritin njëra tjetrën. Dramat përsëritin, dramat e mëparshme, ndonjëherë edhe në formën e një tragjedie kolektive, zhgënjimet pasojnë njëra tjetrën dhe ëndrat fillojnë edhe zvetnohen, ëndra fillojnë edhe i largohet njeriu që bëhet pragmatist. Pikërisht këtë gjë, zhgënjimi i njeriu nga jeta, nga idealet e një shoqërie, përmbajnë pak a shumë edhe në tregimet dhe këto dy romane. Madje dy romane që janë këtu kanë në si temë njeriu përballë vetvetes. Tek më shkon në Mikën Kubieshi, si personazh kryesor është një njeri që dikur ka qenë me shumë pushtet, një njeri i errënt, si thuash, ija e tia i tmerronte gjithë ata me të cilët punonte, dhe një ditë vendos të shkruaj kujtimet e tia, dhe kur shkon në një qytet të vogël, dhe kur i dhem përpara një letër të bardhë që të shkruan, ta i shikon që s'ka si kujtim. Ose ka shumë kujtime, po të cilat nuk do që ti shkruaj, sepse paraqitet e vërteta e tia. Dhe e vërteta e tia është e vërteta e një diktatori, e një njeriu që intriganti, njeriu prepotenti gjithë. Ai nuk do të cilë të tregoj të i tilë. Dhe për fatë të keqe edhe në shumë libra me kujtime, është bërë si modë që çdo njeri që di të shkrim me këndim mund të shkruaj kujtimet e veta. Pa. Dhe kam i denume aqë sa kam lexuar, nuk i kam lexuar gjithë kujtimet, se kanë shumë libra me kujtime, por vere, sidomos kur flitet për gjëra që i kam jetuar dhe vetë, që i kam jetuar dhe të njerëz të tjerë, që e paraqesin veten si nuk kanë qenë. Kjo është gjë më e keqe, kjo është imorale nga ai që i shkruan tregimet. Ti në qoftë se të vjen turp, nuk e shpalos dot veten ashtu siç ke qenë, mos i shkruaj fare. Por ai e ndjen që duhet i shkruaj këto që njerëzit mos mendojnë se ai ka qenë i poshtë, por ka qenë njeri i mirë. Kur ai ka qenë jashtëzakonisht i keq. Shumë qartë. Ndërsa gjallë diktatorit është një roman mbi tek çdo njeri është një diktator i vogël. Çdo njeri. Një diktator buri me gruan, me fëmijët, fëmijët me njëri tjetrin. Pavarësisht se ata nuk e quajnë i duke kur është një fjalë e madhe shumë fjala diktator. Shumë e rëndë, shumë e egër fjala diktator. Po. Por morali i romanit është që nëse nuk vret
diktatorin e vogël që ke brenda vetes, ky do të vras ty një ditë. Vret vet njeriu, e bëhet një diktator dhe sepse rritet brenda njeriu. Në brenda njeriu dhe bëhet pasaj një diktator për të gjithë, nga brenda një vetëm një njeriu që e kishte brenda vet vetes, ai bëhet diktator për një masë të madhe, gjersa mund të arrit, bëhet diktator edhe i një vendi. Do qëndrojmë pak te kujtimet. Po. Kur isha e vogël dhe lexoja shkrimet e tua, kisha në mund gjatë gjithë kohës një pyetje. Në ato kujtimet e tua djaloshare, në ato fillimet e tua kur niset të shkruaje, sigurisht janë disa momente vendimtare ku ti ndalon dhe mendon, unë do bëj një letërsi që është realiste, një letërsi larg dramës, pranë romanticitetit, apo të llojeve të ndryshme të zhanreve. Në ato formimin tënd si shkrimtar, si kolos i letrave shqipe, çfarë ndikoi? Ka shumë rëndësi se me çfarë letërsie bie në kontakt për herë të parë. Unë po të them këtë që në shpinë time nuk ishte asnjë libër, sepse babai ishte shofer, nëna ishte shtëpiake, si ishin të rrë. Dhe se vinja re diçka që i kërkonja lek, babaj për të blerë libra, ishte kënaqësia më e madhe, sa do që i të kërkonja, mi ishte për të blerë libra. Dhe për fatë të mirë, kontakti imi parë me librin, ishte Aventurat e Tom Sawyerit. Mendoni tani që unë jetonja në Korçë, në rrugën që ishte pranë Kodrës së qytetit. Gjithë fëmijët kishin një fëmijëri të jashtëzakonshme. Për fat të mirë nuk jetonim në kohën e celularëve, të tableteve të këta, po ishim jetonim në kohën e fëmijërisë. Dhe luanim, ishim gjithë energji, e donim natyrën, donim kafshët të gjitha. Dhe mendoj se kjo është fëmijëria e njerëzit. Sepse duke dashur natyrën, duke dashur kafshët, duke njeriu fillon e bëhet më social. Ndërsa tableta dhe celulari e bën mjaft e mbyll në vetvete. Bile vere un kur më vjen ndonjëherë nipja apo mbesa, edhe ajo do t'ja di që ka ardhur për të më parë si është gjyshi. Është mirë apo keq, është mua, apo na sa vjen në hapën celularin. Po kështu edhe dalë edhe në shkon ndonjë kafe ne për pir një kafe. Të gjithë që ndrojnë në telefon. Të gjithë janë telefon. Edhe ju vetë ju them, ja shoh vetëm sa bukur po bisedoni me njëri tjetrin, u shkrit ata që vetëm ta thënë në dorë. Po bukur. Ka qenë libër i parë, Aventurat e Tom Sawyerit. Pastaj filloi prap një libër që blema në një librari të vjetër në Korçë, Kasolja e Vasco Ibanez, një shkrimtar spanjoll, të përkthyer nga Fanoli. Nuk e dishme. Një roman shumë i bukur, shumë i bukur. Megjithatë unë çdo libër që lexoja më dukej shumë i bukur. Dhe mbas kësaj kalova te romani që më tronditi, ishte një Ferenc Molnar, shkrimtar hungarez. Ka një roman, unë e bleva me Çunat e rrugës Pal, pasaj Ribotimi u bë Fëmijët e rrugës Pal, një roman i jashtëzakonshëm për fëmijët. Dhe kështu filloi kontakti i vazhdueshëm me librin. Gjersa kur isha në vit të dytë në gjimnaz, rash në kontakt me romanin Lamtumir Arm të Hemingway-t, tre shokët të Remarkut, Martin Eden të... Klasikët, ato dhe tipikët klasik. Martin Eden të Jack Londonit, dhe kuptova një gjë nga shkrimtaria dhe jeta e tyre. Që të bëhesh shkrimtar, cilësia e parë që duhet i ushqesh vetes është të qenë i ndershëm kur shkruan. Ndofta në jetë mund të jesh i një mit e një peripecive, kur shkruan duhet të jesh i ndershëm me lexuesin. Dhe thotë Hemingway në një vend, thotë vetëdia e shkrimtarit është si etaloni i metrit që ruhet në Luvër. 1 milimetër
më pak apo më shumë, e bën që ky mos jetë një etalon. Mm-hmm. Atë gjë e pa vlerë fare. Kështu është dhe shkrimtari. Në qovë se shkrimtari fillon edhe gënjen një herë, nuk të regojt i ndershëm në krimtarin e tia, pasoja ti ka ti zakonshme shkatëruse për krimtarin e tia. Dhe tërë këto libra që ju përmenda, pak shumë, ka dhe shumë libra tjerë. A diskutim, yeah, diskutim. Yeah. Do dhe ati kishim të gjitha këtu, për në munges nuk, mund t'i përmendim. Të gjitha këto ndikuan për të qenë situasht i ndershëm në ato që shkruan. Dhe kjo më kam mbrojtur për shumë gjera. Dhe kjo është arsyeja pse e ka që dashur nga leksuesi shqiptar, dhe jo vetëm. Kjo ndershmëria tipike në Asilerës. Ka diçka që, për shembull, është në vitet, ku fillova unë, në fund i viteve 60 dhe deri te 90-ta, kishte kërkesa për letërsinë. Por unë kisha zgjedhur një gjë. Do shkruaj për njerëzit që i kam unë më të dashur. Dhe detyrimisht, unë do isha shumë i sinqertë, se s'mund të bëja hipokrizi me baban tim, me nënën time, me vëllain tim apo motrën, apo me njerëzit që i donja. Unë do të paraqisja me ndershmërinë më të madhe, pa i zbukuruar se pasaj nuk ishin më real, nuk ishin më të prekshëm nga lexuesi. Dhe do flas për ato pasuri shpirtërore që këta kanë, sepse çdo njeri ka një thesar shpirtëror. Dhe shkrimtari ka për detyrë që ta gërmoj, ta gjej këtë thesar dhe t'ja u japë lexuesve. Kjo më mbrojti për të qenë i ndershëm me letërsinë time, dhe si duket kjo edhe ishte më joshëse, më komunikuese me lexuesin. Sa kënaqësia është të dëgjosh, nuk di, është nga ato bashkëbisedime që unë mund të dëgjoja e gjithë ditën dhe më beson nuk do lodhesha. Po do lodhesha unë, duke folur. Unë jam sigur që ki dhe atë dëshirën e mirë për të folur dhe për të shprehur. Dua të të ngacmoj pak me atë qëllimin e mirë dhe fisnik tek përkthimet. Përkthyes i kryeveprave botërore. Nuk di çfarë të shkonte në mend kur solle Albert Camus një huaj, apo kur solle romanin Dashnori. E shumë e shumë të tjera. Kam përshtypjen që ndoshta dhe të ka lodhur për këthimi. Por ke lën kre vepra, që unë themi janë pasuria më e madhe, që ne i kemi ndë për biblioteka, apo librarit personali që kemi në shpit tona. Flasim pak për këthimet, Masi. Po. Gacmimi i parë për të përkthyer ka qenë ajo dëshira ime e madhe që kur lexova për shembull Aventurat e Tom Sawyerit, po kthehem prapë te libri im i parë, dhe mësova që Mark Twain ka dhe një roman tjetër, Aventurat e Huckleberry Finnit, dhe unë nuk kisha mundësi që ta lexonja. Për shkak të gjuhës, sigurisht. Sigurisht, unë anglishtën nuk e dinja dhe s'mundet që ta plotësonja këtë dëshirë. Plus pasaj që me ndotin, unë isha në një shkollë në Korç, anglisha së bënin fare neve, në 7 vjeçare nuk bënin të një gjuhë neve, absolutisht. Dhe kjo dëshire pa plotësuar më linte një vardhimbje mua për pse mos e lexoj këtë, pse mos e lexoj një shkrimtari veprën e ti të plotë. Dhe duke pasur këtë dhimbje të vetesime, i vura si qëllim vetës, e kam fjallin bas viteve 90, kur ju përkushova shumë përkthimeve, që janë disa autorë që duhet që edhe lexuesi shqiptar t'i ketë në dorë. Sa bukur të dëgjosh. Po. Kështu ishte kryevepra e letërsisë franceze, po themun Dashnori Margarit Durasit. Një shkrimtar e jashtëzakonshme, një grua shumë e bukur, po që u shëmtuan në mënyrën më barbare në fizikisht, me ndoti sa e sinqert është Margarit Durasi në atë roman. Në atë roman. Po, është një sinqeritet që për atë kohë shumë pak gra mund të kishin. Margarit Durasi kishte jo vetëm guximin, po kishte edhe klithmën e madhe që gruaja duhet të jetë e sinqert
dhe duhet t'i apë portat e, e shpirtit të, të saja. Prandaj ajo u bë një nga shkrimtarët më, më të pëlqyera. Prandaj themi që nuk vdesin asnjëherë disa, dhe frymojnë, jetësohen përjetësisht nëpërmjet veprave që lëjnë. Sigurisht, po ajo që e përjetëson jetën është vepra që, që le çdo njeri. Jo vetëm për shkrimtarët, duke shkallë për shkrimtarët, po për çdo njeri. Bile, unë do të thosh edhe një njeri u i thjeshtë le një vepër, e cila i transmetohet të afërmit, të njohëve të tyre, një lloj që transmetohet jeta një shkrimtari nëpërmjet veprës së tij. Të të pyes sinqerisht, domethuar sepse janë shumë kurioz lexuesit shqiptar. Përfundimisht je të rrequr nga përkthimet. Tani si e për momentin, si e mendon? Po mendoj se po i afrojmë të 80-tave. Dhe dukesh për mrekulli. A, faleminderit. Dhe them që ndofta është koha që të tjetë edhe një sy tërë krim të arisime, ta seleksionoj, jo ta rishkrojt, nuk rishkrojt me, por në qose do më tingëlloj një tregima, një novel, ta pregatis, ta fund në një vëllim, që pregatita këta për të dritare si ishte nata. Nuk mund ta ripunosh një roman të rësisht, apo një tregim, sepse nuk je në atë gjendje shpirtërore që ke qenë para 40-50 vjetësh. Bukur. Ajo nuk përsëritet më. Ti je tepër i ftohtë tani. Mundesh që të shkruash me një ftohtësi shpirtërore një tregim që ti e ke shkruar, je tepër i emocionuar, tepër i përfshirë tërësisht në subjektin apo në te personazhet. Prandaj duke i parë edhe me këtë sy, domethënë sa më përfaqësojnë mua dhe kohën kur janë shkruar dhe kjo kohë kur janë shkruar, ai përcjell diçka kohë son apo jo. Sepse gabimi i madh që bëjmë neve, ne gjykojmë një letërsinë para viteve 90, duke u nisur nga kërkesat që kemi sot. Doja të ndalesha pak, sa bukur ma ke sjellur në këtë lloj mënyre na. Nuk mund të gjykohet. Bëjmë krahasime. Po, të lutam. Nuk mund të gjykohet një kohë e kaluar, sepse nuk ka qenë si është koha e tanishme, absolutisht. Edhe koha e tanishme, pas disa vitesh, mund të kërkohet që të kritikohet, pse nuk e si atëherë, absolutisht. Çdo kohë ka bukur. Dramat e veta, ka jetën e vetë, ka portretin e vetë dhe kjo dramë, kjo portret, kjo atmosferë, kjo duhet të jipet ashtu si ka qenë, jo si që duham ne të ketë të ishte. Kemi mallë për skenaret e tua. Ato lloj skenarësh që janë shkrirë aq bukur në filmat shqiptar të atyre viteve që dhe sot e themi me mburje dhe krenari mbeten filma që themi ndonjëherë nuk përsëriten filmat të atyre viteve. Pse e themi këto shpesh? Po, ndoshta sepse nuk përsëriten vitet, jo. Jo aftësia kryuese apo e regjizorit? Ato vite nuk përsëriten. Mm-hmm. Ka për shembull, dua i emrin tënd. Po. Për shembull, mirë, kjo është bazuar tek një novel që kisha unë me këtë njëjtin titull. Pikërisht atëherë unë ndjenja që duhet patjetër që njeriu të ketë personalitetin e tij dhe ta dashuroj personalitetin e vetë. Sepse edhe sot e vembre, edhe në ato kohë, njeriu e tjetërsonte edhe emrin e vetë për të bërë një karierë, ose mohonte për të bërë emrin e vetë për të bërë një karierë, dhe arronte që arrimi i emrit tënd është mohimi që i ke bërë vetë vetës. Po me një vullë mjaftë të rëndë që ti nuk e hitot nga vetë vetja. Kjo është një mohim që të ngelet i më forcës a tatuajet në trupin e njeriut. Bëhen sot skenare të mira?
Ndoshta është pikërisht kjo vërtetësia, kjo ndershmëria dhe ky morali, aq i pastër që kanë karakterizuar ato vite dhe sot ndoshta një sikur më përmendet telefonin më herët, imi të prirur të zhvishemi pak nga ajo vlera morale për të hequr më shumë vëmendje dhe klikime. Ka diçka për shembull. Çfarë ndodh? Më këtu në kinostudio Shqipëria e Re, ishte një ndërmarje mjaft e madhe, që jo vetëm Shqipëria, por dhe shumë vendet më të zhvilluar se Shqipëria, me traditë më të madhe kinematografike se Shqipëria, nuk e realizonin 14 filma. Megjithatë ishte situash me plan që duhen bëjnë 14 dhe bëshin 14 filma. Unë nuk mendoja se mund të shkrua një skenart, për të qenë sa më i sinqertë. Dhe më pëlqente filmi, edhe i ndiqja vazhdimisht filmat e ndryshim që... Ma dje, po ju them edhe këte që... Kur ishin fëmi, na vinte keq që nuk hynim në kinema mbas orës 4. Edhe dilte një lajmërim aty te porta kinemas, ndaloi hyrja e fëmijëve, nën 16 vjeç. Edhe mezi prisnim të mirnim pasaportën që të atë po mir pasaportën që të hynim në kinema. Në kinema po. Sepse ne nuk lejoshim qoftë të shoqëruan me prindrit që kishte aty. Dhe kishte gati çdo javë nga një film. Kur edhe student po këtu kishte të enë, edhe të mërkur kishte filma të rritë. Ditë fiksa. Po, si duke, po. Dhe, për shembull, një nga filmat që mua me robroj, si të ashtë i ka qenë Porta i Argavan me Rene Klerit, ku luan të një Pierre Brasser, dhe ishte një film tepër njerëzor, tepër tronditës. Mund të them vetëm ka që tashi nuk është për të mburur, po prisnja tre bileta, hynja me të parën, sa dilnja nga kinemaja, fillon të hyrja e të dytë, tre herë në ditë e kam parë këtë. Si ishte normale, kuptoj se është normale, por kjo më ka ndodhur. Dhe të donja të ti shikonja si do t'i ngëllojnë në ekran një novele ime, një tregim, apo një. Dhe, për fatë të mirë, një tregim i shkurt të njeriu me veturë, regjizori i talentuar Gjergj Gjovani, e mori edhe për një film me metrazh të mesëm, Bardhezi. Dhe në kinostudio ja dhanë Gjergjit për ta bërë këtë film, sepse kishte ngelur stok filmi Bardhezi aty. Edhe këta ma jepni mua filmi. Edhe bërë dhe bërë film. Dhe pati tërë ato konkurime për festivale ndërkombëtare dhe mori dhe qmime. Kuptojt, jo skenari, mori filmi, interpretimi, po si do mos regjia. Po pa skenarin, sigurisht që... Po nëse, merita ishte... E Gjergjit në atë rast. E Gjergjit, po. Pasaj dollu në do e mritend, jo telefoni një mëngjesi. Telefoni mëngjesit, po. Pse nuk bëhen sot ato lloj filmash më? Po ndofta ka ndryshuar dhe tematika, duhet të... Do ka tematik tjetër ko ajo. Se filmi këtë ka. Sa është subjekti, si tu ashtë një subjekti i përjeshëm, a që është dhe i përkoshëm. Për shembull, shpeshherë ndodh që fillon një film dhe sa shikon ti një makinë të viteve 30, aho që nga filmi me subjekt, sa shikon një veshje të zonjave me një veshje që i takon të viteve 30, fjala vjen, prapë unë beti interesin. Sepse filmi vjetërojt shumë, figura vjetërojt shumë... është imazhja, është pjesa e imazhit. Pa. Ndërsa vetëm fjala nuk vjetërohet. Fjala mbetet gjithmonë e re, e freskët dhe vetia e saj është që ndryshe nga imazhi që i imponohet gati me dhunë shikuesit, ti do qëndrosh te ky katror. Fjala është e lirë, çdo njeri fjala
ngjall një imazh që është vetëm e atij njeriu që e lexoi librin. Lexues të ndryshëm kanë imazhe nga më të ndryshmet. Sepse është vetëm vetia e fjalës që ka brenda saj lirin. Imazhi se ka brenda saj lirin, çka. Fjala e ka brenda saj lirin. Bile ajo e mban gjallë fjalën liria. Po sa kënaqësi është të dëgjosh. Unë e quaj një bashkëbisedim që do jetoj në memorien time si individ dhe si gazetare për shumë vite. Me fat që të kemi. Shumë respekt për punën tënde kolosale, për atë çfarë ti ke sjell lexuesit shqiptar. Lexuesi shqiptar e dona si lerën, jo vetëm për përkushtimin që i ka bërë një jetë, si kolos i letrave shqipe, po dhe për ndershmërinë si njeri në bazë të asaj çfarë ka shkruar. Të jemi mirënjohës për çfarë ke dhënë për artin në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit nga zemra. Faleminderit.